أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريمت تاكوين فتم الله تفوشي بلوت paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jeta e robit shumë e shkurtër është, e mushme me gjunafe të shumta. Mirë po Allahu me madhnin e vet robit të ti ja ka shtu mirësit dhe i ka dhon ati mundësin që të bëj mirë, të kthehet tek Allahu subhanahu wa ta'ala, ti kërkoj fali Allahu subhanahu wa ta'ala, të bëj veprat mira. Dhe këto veprat mira nuk ja kalon ati një me një, por se gjdo pun të mirë Allahu me madhnin e vet ja shumë fishon robit të ti, deri në 10 fish, deri në 700 fish, e ka pun të cilat nuk e din shpërblimin e tyre vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe prej punve të mira Allahu me madhnin e vet na ka urdhëru që robi t'japi prej asaj mirësie të cilën ja ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa ma bikum min ni'metin fa min Allah, dhe çdo të mirë që ju e keni prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj dhe Allahu me madhnin e vet urdhënon e thot: ja ejuha lëdhina amanu anfiku mimma razaknakum, o ju që keni besu, jipni prej asaj që ju kemi dhënë. Dhe sikur se tham, çdo gjë që ne e kemi prej Allahut të madhnushëm. Dhe në një ajet tjetër thot: "Anfiqu min tayyibati ma kasabtum", jipni prej asaj gjoje të mirë të cilën e keni përfituar me anë të tregtisë dhe punës tuaj, edhe e cila përsëri është mirësi prej mirësive të Allahut subhanahu wa ta'ala. I dashmion sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot:
إن الدنيا حلبة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. Me të vërtet dynjaja është e ambël, jeshile, mirësi. Wa inna Allahe mustakhlifukum fiha, dhe Allahu ju ka bërë juve në të më këmbës. Fe janë dhura kejfe të amelun, që me pasë qëfar do të punoni ju në këtë botë. Si do të cileni, qëfar do të punoni, a do të punoni prej punëve të mira, a do t'i bindeni Allahut subhanahu wa ta'ala apo jo? Dhe fundin robi mazdekjes, si e ka, do dali dhe do t'japi logari para Allahut subhanahu wa ta'ala për gjithë çkat që ka punu në këtë dynja, duke dal për para Allahut subhanahu wa ta'ala i vetëm. Ma minkum min ahadin illa se ju kellimuhu rabbuhu lejse bejnehu wa bejnehu të rgjuman. Nuk ka në një për jush, thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, vetëm se do të dali para Allahut subhanahu wa ta'ala tek. Edhe nuk do të ketë aty as përkthys, do të dalësh, do të pallafaqohesh i vetëm. Shikon djathas, nuk shikon vetëm sa atë punë që ka morë me vete. Shikon majtas, nuk do të shohi vetëm sa atë punë që ka paraqit para Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe në fund hadithit, thot i dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, fattakun nara walau bishakki temra, rujun i zjarët gjehenemit qofte dhe me gjysëm hurm, fa mellem jestatia, fa bi kelimetin tajjibë, dhe aji i cili nuk ka mundësi qar me dhonë, atë here, let i ruhët zjarët të gjehenemit, let vej midis vetës ti dhe zjarët gjehenemit, qoftë edhe një fjalë të mirë. Tema sot me vlezën dashun do tjetë për një punë për i punëve të mira, që ka vlerë shumë të madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Rëndësia e saj është e madhe. Ajo është dhënja, me dhonë, me bo mirë. Mirësit e kësaj pune janë shumëta. Për mirësive të kësaj pune është se dhënja zbut zemrimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thoti dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, sadaqatu sirri tutfi u ghadabar rabbi. Lëmosha e cila jepet në fshehtësi, ajo sadakaja e cila jepet në fshehtësi, e zbut e ul zemrimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Prej mirësive të kësaj punët madhe është sa i cili jep sadaka do t'jetë në njëhien e saj ditën e kiametit. Kullumri in fi dhilli sadakatihi hatta yuqda bejnë në nas. Në një hadith thot i dashmion sallallahu aleyhi sallam, gjdo kushi do t'jetë në njëhien e sadakas së ti deri sa gjykohet midis njerëzve. Imagino vla i dashun, atë ditë kur do dalin para Allahut subhanahu wa ta'ala dhe djeli do tjetë shumë afër kokave të njerëzve, kur robi do të mbulohet me djers për shkak të gjunaheve që ka bo, edhe vjen ti ditë në kiametit, vjen ajo lëmosh, ajo sadakaja që ti gëdhon, edhe të të bën të hije. Dhe mos e harroni hadithin e madh profetit sallallahu aleyhi wasallam, që ate që jep në fshehtësi futet në nëhije në arshit të Allahu ditën e kiametit. Sadakaja vlajdashun është shërim për sprovat dhe smundjet që mund t'i bin robit në trupin e ti ose edhe në familjen e ti. Dhe në një hadith thuhet, dawu mërdakum bis sadaka, shërojni ose mjekojni të smumit e tuj me sadaka, thot profeti sallallahu aleyhi wasallam.
kur ndodhi eklipsi në Medine, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, midis të tjerash i këshilloi besimtarët, në qoftë të se ju e shikoni, atëhere, madhërojni sa më shumë Allahun subhanahu wa ta'ala. Bojni tekbir Allahu duke thonë, Allahu Ekber, falni namaz, jepni sadaka. Edhe kanë thënë dietarët, ky hadith tregon se sadakaja largon të keqen. Sa herë që robi ka fryk, sa herë që robit i bina e keqe, le t'japi sadaka. Sa më shumë. Edhe historit janë shumëta. Njërit prej tabiinve, Ibn Mubarekut, ishte ismu me i diçka i rrithe një plak gjak, dhe kishte lëviz, kishte shku, ke shumë mjek, dhe nuk kishte gjetë dërman. Edhe kjo i shkoj një kohë të gjatë, deri sa vendosi që të hapte një pus, edhe shpreson të dali uj me te, dhe mbas kësaj u shëru. E raste të shumëta ka vlezen, ku Allahu me madhnin e vetë, e ka bo shkak këtë sadaka për gjithë robi hajr, për gjithë robi shërim e mirësi. Prandaj vllai dashun, mos e harro këtë gjë. Robi ka sikletë të shumta, nuk i dihet se si i vin punët. Sot je mirë, nesër gdhihesh për spital. Mirë po, mos e harro. Shko ke mjeku, po jep edhe i qik lëmosh, kujtoj dhe njerëzit. Shko ke mjeku, po mos e harro që edhe të lexosh i qik Kur'an, të nigjosh i qik Kur'an. Edhe të gjitha këto janë edhe nga shkaqet e shërimit. Prandaj robi mos ta mështesi veten e vet, thjesht ke mjeku, duke shku sa ne i knej, por se të shkosh, ta kërkosh shërimin, gjithashtu t'japësh edhe sadaka. Davu mërdakum bis sadakat, mjekojni të smumit tuaj me sadaka. Gjithashtu, sadakaja të shëron smundjet e zemrës, e sa të shumë ta janë ato. Prej smundjeve të zemrës është kopracliku, prej smundjeve të zemrës është edhe ashpërsia e tyne. Sa të ashpra janë bo zemrat, dhe thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, në qofë se do që ti ta zbushësh zemrën tate, atëhere u shjeje i të varfër, u shjeje një që s'ka, fërkoje kokën e jetimit. Pra robi nëse ndjen në zemrën e ti ashpërsi, vrazhdësi, atëhere le ta zbusi atë duke dhënë sadaka. Vlezën dashun, një derë për dyrve të gjenetit është për atë të cilin jep sadakan. Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, a i cili është prej atyne që ka dhonë shumë në dynja, a i do të thirët nga dera e sadakas ditën e kiametit. Gjithashtu vlezën dashun, është edhe shumë fishimi i shpërblimit. Allahu me madhnin e vet në Kur'an thot, ata të cilët japin prej burrave dhe grave, ju dha'afu lehum, Allahu ju a shumë fishon atyre, u e lehum e gjërun kerim, dhe ata do të kenë një shpërblim të madh, një shpërblim të mirë. I dashmion sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditë është theri një kurban dhe urdhëroi që të shpërndahet mishi. Kur u kthye e pyeti për te dhe i than, i gjithë mishi u shpërnda dhe ngeli vetëm shpatulla. Thoti dashmion sallallahu alaihi wasallam, i gjithë mishi hiku, i gjithë mishi ka ngelur dhe ka hikur vetëm shpatulla. Ka ngelur sepse ajo që dha sadaka ka ngel tek Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe Allahu e shumë fishon shpërblimin e saj. Amo ajo që ka hik është ajo pjesë që ti e morë dhe do e hash edhe do ta konsumosh. Pra tek Allahu subhanahu wa ta'ala mirësia sadakas ngel. Për kundrazi e shumë fishon ate. Thot i dashmion sallallahu alaihi sallam,
ajo çapa që ti ja jep atij fukarajt, Allahu me madhninë e vet e merr dhe kujdeset për te deri sa të bëhet e madhe samalet. Pra shpërblimi i saj të arrij samalet dhe njëri prej jush për mëzin deri sa të bëhet kal. Ashtu si kurse robi mirëmban atë të voglin deri sa të bëhet i madh, edhe Allahu subhanahu wa ta'ala kujdeset për atë sadakan e vogël deri sa ajo të arrij shpërblimet samalet ditën e kiametit. Kush është sadakaja më e mirë? I dashmi jon sallallahu alaihi wasallam urdhon e thot, sadakaja më e mirë është kur ti e jep edhe je i fuqishëm, i shnetshëm, e ke qef pasunin. Atëherë kur ti ke, je i kuveçëm, atëherë e jep ti më shumë. E jo kur të vi puna që je i pafuqishëm, je i dobët, edhe atëherë ty të bi mendja. Pra nuk e vonon, por se përderisa ti je i fuqishëm, punon, atëherë edhe ti jep shumë. Sa atëherë kur je i dobët, atëherë fillo të menu edhe munohesh që ti të arrish diçka prej punëve të mira. Prej sadakas mirë është që ajo të jepet masi ti ke shly detyrimet. Kush janë detyrimet? Detyrimet që ka robin familjen e ti. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, yes'aluna kama dha yunfiquna qul al'afu. Ju pyesin juve se çfarë t'japim. Jepni atë tepricën. Ajo që ju ka tepru. Masi ti shikosh i herë gjendjen familjare, çofsh, ti kryesh ato detyrime që ke, pastaj të ngeli, jep. Jep prej asaj. Nga sadakaja e mirë është kur robi shpenzon pasunin e ti për fëmin, për familjen. Thot profeti sallallahu aleyhi wasallam, rregjuli dha enfaqa nefaqate ala ehlihi jahtesi buha kanet lehu sadaka. Ai person i cili shpenzon në familjen e ti dhe shpreson në shpërblimin Allahot, kjo do t'i quhet ati sadaka. Pra me shpenzu për familjen e vet. O vllai dashun, sa kur rrit të harxhu pasunin sa ne i knej, po shko blej një gjo për familjen tate. Sa kur rrit të pi duhon, të harxhu paren ke harami, po sa kur blej paket cigare i 2000 lekësh, po shko blej një 2 kile mandarina, qoja e më shpi tate të knoqen kalamojt, po 2000 lekë sot, 2000 lekë nesër, bohet i gjysë kile mish, qoja familjes, edhe merë shpërblimin e sadakas. Këtu merë gjinofin, në qovë se ti do e shpenzosh ka harami, e në qovë të se ti këtë lek e fut më shpi, atëherë ti ke shpërblim ke Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra vllai dashun, kujtoje se leku më i mirë, parja më e mirë, është ajo që harxhohet në familje. Sikur se ka thoni dashmion sallallahu aleyhi wasallam, prej sadakas më të mirë është edhe që ti të kujtosh të afërmin tatë, kushurinin, gjajen, në një që ketë farefisit, i cili është fukara. I dashmion sallallahu aleyhi wasallam thot, e sadakatu alel miskini sadaka, ajo lëmosha që ti a jep ati i varfarnjakut, është thjesht një sadaka. Mirë po në qoftë se këtë sadaka ti e jep ati që e ketë afërm, prej farefisit tatë, e merë shpërblimin dy herë, merë shpërblimin e sadakas, merë shpërblimin e rujtjes e lidhjeve farefisnore, pra e ke shpërblimin dy fish. E në qoftë se ky rob që është i afërm i jot, e ke dhe komshi, morë edhe i shpërblim të tretë, se ti u kujdese për komshiun. Edhe ndosha i keni një gju hadithin e profetis sallallahu aleyhi wasallam, kur në në thot, ma zale Gjibrilu ju sini bilgjar, hatta dhanëntu ennehu se ju vërrithu. Prej dhënjes vlajdashun, është që robit kujdeset edhe për shpite Allahut subhanahu wa ta'ala. Sepse, kur robi kujdeset për shpinë Allahut, ajo është
prej mirëmbajtjes së xhamis. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah. A shenjë besimit se më të vërtet ai i cili i ndërton xhamiat dhe i mirëmban ato është ai i cili ka besuar në Allahun edhe në ditën e gjykimit, e fal namazin dhe e jep zakatin. Walam yakhsha illa Allah, dhe nuk ka frik prej askujt përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj vllai i dashur, shikoj mirësitë e saj dhe mos i harro. Prej sadakave vlezën është edhe sadakaja e përhershme. Ajo që masi ti të vdesësh edhe të myllën tefterat, talent të hapët regjistrin e punve të mira. E kulu kauli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiru. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Vlezën të dashun, sadakaja e përhershme është ajo e cila shpërblimi i saj i vazhdon robit dhe mbas vdekjes. I dashmion sallallahu alaihi wasallam thot: idha mat ibn adam in kata ameluhu illa min ihda thelath. Nëse robi vdes, indërpritet ati puna vetëm se tre gjona. Dhe ka përmend mi distyne sadaka të njarje, sadaka e rjedhshme. Po kush është? Qfar forma shka sadaka e rjedhshme? Po si kur se folëm dërtimi i xhamis. Përderi sa xhamia është e ngritme, atëherë ti do kesh përblimin e çdo kujt i cili bon seshdhem te. Çdo kush i që falet, ti do të marrësh përblim. Përderi sa ajo është akoma në kom. Mirë po xhamia nuk është thjesht me ndërtu dhe me harru, po ka nevojë edhe mirëmbajtjen e saj. Edhe ti nëse rrin dhe e mirëmban që kjo xhami të jetë sa më e qëndrueshme, atëherë e ke shpërblimin dhe ti vllai dashun. Në atë ditë kur robi më së shumti ka nevojë për këto shpërblime, për këto sevape. Gjithashtu vllai dashun është përhapja e dijes mirë. Në është arobi botoj liber, në është arobi kujdeset për një person i cilit kërkoj dijen edhe ta përhapi atë. Përderi sa kjo dije është në gjirin e njerëzve, atëhere shpërblimi i saj do të vazhdoj edhe mbas vdekjes tënde. Sa shumë libra kemi ne? Një e dy duke një gju, transmeton Imam Buhariu, transmeton Imam Muslimi. Ka 1000 e sa vjetë që ka ndru jetë. Është mundu që me mledh hadithet e saktat profetit sallallahu alaihi wasallam edhe për herë rri duke ju përmen emni. Po sa shumë është përblimi i ti. E sa djetar e hoxalar që u ka ngel emni, se ka lon një gjurm, kan lon një diçka të hajrit, kan lon një pun të hajrit, kan lon një liber prej të cilit kan përfitu njerëzit. Edhe ai libri mund ndoshta mund të ketë me mbi 1000 vjet që ti e shkru e ta ketë përmbledhaj, edhe sot e kësaj dite çdo kushi që përfiton prej ai libri i kthehet sevapi atij tjetrit. Ose mësimi i Kur'anit, me mësu njerëzët fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Vllai dashun, sa herë që ai të lexoj, do të marrësh ti shpërblimin. Pra, le të jetë fëmia jot shpërblimi jot. Mësoj edhe ti Kur'anin, mësoj atësh ti ai që jam sof mi stat gërmat e para që të kesh ti shpërblimin atij fëmie. Prej sadakas së rrjedhshme është ky fëmijë që në qoftë se ti e rrit të hajrit, e edukon me mirësjellje, ke shpërblimin e atij deri në ditën e kiametit. Pra me eduku, me nxit për hajër, me mësu dietë hajrit, me e bë fëmin e hajrit, mos me e lon ke rruga. Nëse në ti nuk do ta bish fëmin tat ke xhamia, e ti mësosh fjalën e Allahut,
atëherë do të ngeli ke rruga, do të mësoj prej shoqënisë vet shejton likun. Prandaj Allah i dashun, munohu që ti shpenzosh, edhe ti shpenzimi jot ke një punë e cila do të vlej edhe mas vdekjes. Prej punëve të mira është që me hapi pus, me boj qezme, me boj kanat vaditës. Dhe si kur se thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, sadakaja më e mirë është që me hap një lum, një rëke, të përfitoj njerëzit prej saj. Ose me hap i rrug, ka i fshat, i vend, i hum, i cilje ka rrug në keqe, shkon t'i ja regulon. Kjo është prej asaj sadakas së rjedhshme. Prandaj vllai dashun, vej men kësaj pune, vej men asaj pune e cila ditë në kiametit do tjetë perde midis teje dhe zjarët të gjehenemit. Vej men kësaj pune e cila e zbut zemrimin Allahut subhanahu wa ta'ala. Vej men kësaj pune e cila do t'i ngrej ty gradat ditë në kiametit. Mirë po, duhet që robit ketë kujdes një çështje të fundit ke kjo punë. I dashmion sallallahu alaihi wasallam urdhënon e thot: "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allahu është i pastër, është i mirë dhe nuk pranon prej punëve vetëm sa atë punë e cila është e pastër dhe e kullume. Dhe pastërtia e punës varet nga pastërtia e njetit. Pra robi kur ta boj një punë, ta boj atë punë me njetë të pastër, të kullut, në mënyrë që kjo punë të pranohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala, sa Allahu me madhninë e vetë nuk pranon prej punëve, vetëm sa atë të cilën është e pastër, pra me njetë të pastër. Vlezën dashun, noshta të gjumon e kalume do tjetë ndru dhe ora, prandaj orari i gjumas do tjetë në orën 12. Në orën 12 do thirret ezani i xumas. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.